Siç po marrë, unë po rrezikoj vetveten me po. punën që po bëj, unë e kuptoj shumë mirë këtë gjë. Po. Se s'jam ky që jam këtu jashtë. Unë jam ai që kam dalë me ty fani e këto gjëra, ky jam unë edhe në shoqëri. Gallat, barcaleta, gjëra, kudo. Por ka një por kur burri i kampioni thot do bësh 1 2 3 gjëra, mu merr edhe Luiz, Tano ti do të jesh këtu. Po është vështirë me qenë këtu, ndoshta të dal prapë aty ku kam qenë. Por edhe ai që a tha, ti ke nevojë për këtë për qenë për të lujt vetë, sepse këtu s'ke asnjeri, domethënë asnjeri, se ndryshe është kur tha nusja Ruggeri që tha Artani dhe Juela, ka pa nga jashtë, si ishte ajo e pa. Pa është ndryshe.